Zoti Eskiu është zgjedhur kreu i ri i SPAK-ut, i cili është Klodian Brau. Çfarë vu të re nga gjithë ajo mbledhje e KLP-s dhe zgjedhjen e Braus në krye të SPAK-ut? E turpshme është fakt që nuk kemi arritur akoma që të kemi një funksionim të shtetit normal. Pra gjithë trupi diplomatik në KLP që Rama mos të kapte kreun e KLP-s. Pra kaq poshtë ka rënë shteti shqiptar. Pra Edi Rama kur erdhi tha po bëjmë shtet. Fuste njerëz në burg për 30.000 lekë, thonë po bëjmë shtet. Arrestonte njerëz që rregullonin një çati apo një dritare, po bëjmë shtet, i fuste në burg. Ktu s'ka më shtet. Ja, gjithë trupi diplomatik shkon te KLP-ja për të zgjedhur një drejtues që në fundit nuk është se ka ndonjë gjë të madhe në dorë. Thjesht do drejtoj. Se punë e bëjnë prokurorët e tjerë. Ç'është gjithë kjo shfaqje e shëmtuar, tha që trupi diplomatik shkon atje dhe ka burime që thoni kanë treguar fletën e arrestit të Ramës. Mos ndëry sepse ja ku ke fletën e arrestit. Sepse Rama ka dashur dikë tjetër. Unë nuk e di se si do jetë Klodian Brau, se çfarë punë do bëj Klodian Brau. Për të mirën e Shqipërisë, uroj që të bëjë një punë dinjitoze, por që është e turpshme ajo shfaqje që ne pam aty. Pra ne kemi ky që thotë jam sovranist thot në njerë. Kur i duhet ky bëhet patriot, bëhet sovranist, i kthehet Amerikës kundër sot sepse është Trumpi në pushtet, nuk është me Bideni dhe Blinkeni, nuk janë me shokët e Sorosit në pushtet. Tani bëhet sovranist. E ku ka sovranitet këtu kur trupi diplomatik do thotë se ka do vesh ti në krye të SPAK-ut. Ri aty pinc 6 orë pa lëvizur derisa të vendosit personi që ata kishin pritshmëri ose kishin dëshirë të vendosej. Tash nuk e di se Klodian Brau, nuk do ta paragjykoj, po realisht vettingun e ka kaluar gjithë ato që ka dashur Rama. Nëse Klodian Brau do mbaj nga ana amerikanëve, edhe do fusi edhe do shty përpara çështjet e Ramës për të arrestuar edhe Rama, do jetë gjysma e skeqës. Por që pritshmëritë më dhaja nuk është se kam. Sepse këta kanë kaluar vettingun kush ka dashur Rama. Ka pas prokuror shumë të mirë aty. Zonja Zotri ka pas gjykatës shumë të mirë që i kanë nxjerrë jashtë vetëm sepse Rama i mendonte si kundërshtar. Me ideologji ndryshe nga ideologjia e Ramës. Pra njerëz të cilët nuk nënshtrohen, njerëz të cilët i besojnë jo opozitës, po i besojnë shtetbërjes, shtetit së drejtës. Ta Rama si ka dashur, kanë nxjerrë nga vettingu jashtë. Me vetting nga drejtësia. Kështu që le të shohim punën e Klodian Braus. Rama është dukshëm në siklet, por që ditën e vazhdim do shikojmë çfarë ndodh. Edhe javën e ardhshme. Zoti Eskiu, a është presion nga ambasadorët vajtja aty dhe a është një gjë e dur që ambasadorët bëjnë presion për të zgjedhur ata që duan, pasur parasysh edhe një rrëfim që ka bërë Adriatik Llalla lidhur me një ambasador të Shtetit Bashkuar të Amerikës, i cili kishte kërkuar që të mos hetonte një kompani amerikane e cila ishte në Shqipëri. Pra në gjitha rastet, nëse amerikanët ose cili do vend i Bashkimit Evropian kërkon që të zgjedh një kryeprokuror të SPAK-ut, në një të ardhme, a mund të ndodhë që t'i bëj presion që të mos hetoj një kompani europiane ose amerikane e cila mund të veprojë në Shqipëri dhe mund të thyej ligjin? Po, unë e thash që është e turpshme për shtetin shqiptar më është i poshtërim që gjithë trupi diplomatik të jetë aty për të zgjedhur një funksionar të drejtësisë. Gjatë kohës Partisë Demokratike që ka qenë në pushtet, unë nuk kam parë presione nga trupi diplomatik ndaj drejtësisë. Edhe kompania e huaj që operon tek nafta nuk ka pasur probleme, të shfaqte probleme të tilla gjatë kohës qeverisë PD-s. Problemet janë shfaqur kur ka ardhur Edi Rama. Edhe presioni është bërë në kohën e Donald Lus, i cili ka shkuar në zyrën e Llallës, por ka qenë në pushtet Edi Rama. Pra, kjo është ndikim, ushtrimi ndikimit paligjshëm, edhe gjasat janë që edhe zoti Lut jeti korruptuar, por fillimisht vjen nga qeveria. Qeveria neglizhon, ose qeveria bën pazare me kompanitë për të vjedhur. Fal që të ndërpres, ne kemi edhe atë Romana Vlautin, e cila në fakt bleu një vilë 100 miliona eurosh. Pra, në gjitha rastet, nuk është se ne kemi ambasador të vendeve të huaja të cilët
mund të jenë të kulluar dhe ti mund t'ju besosh verbërisht atyre, të paktën nga historiku me të cilën ne jemi mësuar me ambasadorët që ndodhen në Shqipëri. Pra, kur ti e shikon që ke 42 aplikime për ambasador në Shqipëri për Bashkimin Evropian, dhe vetëm një në Finland, që ku qëndron Finlanda ku jemi ne, ti e kupton që njerëzit tu vinë për të bërë para. Ata shikojnë që këtu është kanabisi sheshit, kokaina sheshit, heroina sheshit, korrupsioni dhe pastrimi i parave është në nivelet jashtëzakonshme, dhe vinë për të bërë lek. Njerëz pa dinjitet, njerëz pa moral, që vinë dhe shfrytëzojnë Shqipërinë, sepse shikojnë që në krye të Shqipërisë është një i korruptuar. Është një person pa pikën e moralit, pa pikën e ndjeshmërisë njerëzore, një person që as ka dashurinë më të vogël për vendin e vet, që e vjedh dhe glabëron edhe shkatron nga mëngjesi deri në darkë, dhe këta të huaj të korruptuar, në njerëz të dobët, që përgjithsisht janë nga e majta, vinë edhe vjedhin bashkë me Ramën. Ajo ka bler një vil jashtë, por ka bler një vil këtu në lindje të Tiranës. Një vil e cila bler me 2 fishin apo 3 fishin e vlerës së tregut. Vlautini. Kështu që nuk duhet parë nga populli shqiptar që çfarë thon ambasadorët e huaj të merret për të vërtet universale apo të vërtet të pakontestueshme. Ata kanë interesat e tyre, ose ideologjike, ose financiare. Dhe kaq. Njerëzit duhet të besojnë të vërtetë që ata ndjejnë, që ata kuptojnë ose ata që besojnë. Pra, siç bëm ne kur e dinim që sanksionimi i Zotit Berisha është i padrejtë dhe është absurd, sepse ky ka 8 vjet e larguar nga pushteti. Ky nuk ka bër ose nuk ka ndikur as i politik që shkon në kundërshtim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ti thua që ky ka fajin se ky ka cënuar interesat amerikane, ka minuar demokracinë në Shqipëri dhe në Amerikë, ndërkohë që Edi Rama ka financuar $8 për një foto me Obamën dhe ka hyrë si grua Bilalit. Obama ka korruptuar shefin e FBI-s. Obama ka futur një firmë të shtetit Delaware për të vjedhur 40 milionë euro tek Astiri, neonazën. Edi Rama ka korruptuar të tjerë amerikanë. I ka dhënë kompaninë një firmë të lidhur me rusët, kompaninë e naftës, me licencë nafte. Pra gjithçka e ka bërë Rama, ngrihet blinkën i thotë ka fajin Sali Berisha. Dhe ne e dinim, e kuptuam të gjatë, e kishim qartë që në fillim i thamë që jo, kjo s'mund të funksionojë kështu. Këtë gjë do ta bëj çdo shqiptar. Nëse ka një meri Zoti Berisha të jashtëzakonshme, është fakti që nuk e uli kokën për të vërtetën e vet. Ky është mesazhi edhe shërbimi më i mirë që Berisha i ka dhënë shqiptarëve, që kur mos e ulni kokën nëse ju besoni se keni drejtë. Mos lejoni askënd t'ju shkeli me këmbë, pa prova, pa fakte. Zoti Eskiu, ju bëri përshtypje që në një kohë kur po themi u tha ose edhe prania ndërkombëtarëve në KLP u tha që ka presion ndaj KLP-s, në një vendim të çuditshëm për mua, KLP-ja vendosi në rregullore që votimi të jetë i hapur. Pra, që të gjithë anëtarët e KLP-s të deklarojnë hapur se për kë votojnë. Se në momentin që ti pretendon që ka presione, normalisht presioni është i dukshëm në momentin që ti e kupton se antari i KLP-s për kë voton. Pra, si e shpjegon këtë lloj procesi votimi? Hajde të thash pak më përpara. Ka pasur merak që Rama do e kapte sërish kreun e Spakut. Dhe në moment që ti kërkon votim të hapur, ti nuk ke një votim të drejtë. E dëgjova të zonjë që tha me votim të hapur, është absurde. Votimi do të ishte i fshehtë. Por frika që dikush apo disa mund t'i nështrojësh i kryeministrit dhe të zgjidhni personin tjetër, i ka detyruar gjithë trupin diplomatik të kërkoj kryetaris së KLP-s që të bëhet votimi i hapur, ta shikojmë se kush do guxoj të dalë kundër nesh ose të mos guxoj shumica të dalin kundër nesh. Pra nuk ka më tash, ata i kanë treguar fletarestit Tiranës. Ja ku ke fletarestit, nëse ti guxon të ndrysh, je i arrestuar. Ka pasur një mas për Tiranë, i kanë treguar fletën. Këto thon burimet. Dhe ajo që ne shikojmë shkon në njëjtën linjë. Që ata s'kan pas besim, që ndeten 6 orë aty,
dhe kërkuan votim të hapur. Pra që mos të guxojnë, shumica dalin kundër nesh. Disa mund t'i nështrojnë Ramës, edhe si për demokraci të brendshme, për etj, por shumica duhet të vi aty ku duam ne. Thash, për shtetin shqiptar kjo është e turpshme. Por ne i besojmë atij arbitrit ndërkombëtar që shpresojmë që të na ndihmojë këtë herë. Sepse ne pas 35 vitesh ende nuk kemi arritur tek shteti i së drejtës. Zoti Eskiu ka Kosova ka ecur shumë përpara nesh. Në çdo drejtim. Maqedonia është shumë përpara nesh. Bëjnë zgjedhjet të nesërme në shpallë rezultati, ose atë natë në shpallë rezultati. Dhe pranohet rezultati. Këtu nuk kam as shtet së drejtës, as zgjedhje të lira të ndeshme, nuk ka asnjë gjë. Këtu kemi një narkoshtet, kemi një shkatrim të gjithë shtetit, korrupsion në çdo qelizë dhe mbretërimin e Ramës për të skllavëruar shqiptarët. Po më thuaj. Gjykata kushtetuese vendosi që të rikthej në detyrë zëvendës kryeministren Belinda Balluku, e cila ishte pezulluar nga gjykata speciale disa javë më parë. Zoti Eskiu, si e gjykoni, si e mendoni këtë vendim gjykatës kushtetuese dhe çfarë pasojë është sjell? Në nështrim drejt Edi Ramës, gru shtetin tentative Edi Ramës, pra Edi Rama i nështrohet Belinda Ballukut, e cila do të marrë me vete, është e turpshme për gjithë Partinë Socialiste që qeveria po thojë ka rënë. Zëvendës kryeministri ka marrë peng kryeministrin dhe një pjesë të madhe të funksionarëve të lartë Partisë Socialiste që do ju marrë me vete që të gjithë, po më shate, po më sulmuat mua në rrjetet sociale, po dol publikisht nëpër media që të më lëshoni mua, unë do ju marrë gjithë me vete. Dhe ka 3 javë Edi Rama që merret me gjykatën kushtetuese, vetëm se Belinda i tha unë të marr me vete ke 60 ca mesazhe ti me Ervis Verberin, janë 2700 mesazhe të Belindës dhe Ramës bashkë, njëri me tjetrin. Dhe ajo i ka thënë që këto dosje nuk janë vetëm prokurori, janë në një vend tjetër. Dhe Rama tani është nënshtruar ndaj Ballukut dhe nënshtron gjykatën kushtetuese. Si mundet tash që kur deputetët e opozitës kërkuan të shqyrtojnë nga gjykata kushtetuese vendimi për masën e arrestit ndaj zotit Berisha dhe ndalimin e daljes jashtë shtetit, pra kufizimin e pasaportës, në këtë rast herën e parë nuk i pranoi deputetët e opozitës, kurse tani pranon qeverinë. Pse dy standarde? Pse Rama prej ditësh është turpruar vet, ka dalë hapur para gjithë shqiptarëve që ky person ka një siklet shumë të madh. Ky person e pas ka jeta vdekje çështën e Ballukut, dhe gjithë shqiptarët kanë kuptuar, edhe socialistët pse nuk e pranojnë publikisht, po e kanë pranuar që kryeministri është i marrë peng. Kryeministri Rama është i nënshtruar ndaj Belinda Ballukut, sepse kanë vjedhur bashk, ka prova dhe fakte që kanë vjedhur bashk, dhe nuk ka shpëtim Edi Rama, sado që të marrë kohë, sepse kështu i tha Belinda, çoj gjykatë kushtetuese, më jep 3 ditë kohë se gjykata e lartë e zgjidh vet. Si do e zgjidhë Belinda, me lek, me kërcënim për jetën e çdo gjyqtari? Si do e zgjidhë kjo Belinda Balluku? Në çdo vend të botës, edhe në Shqipëri, njerëzit japin dorëheqjen. Kur ti akuzohesh për një vepër penale, ose edhe për diçka bazike, për në Angli, pse kishte marrë një dietë, një politikan dha dorëheqjen. Për dieta, për gjëra të vogla, 200 pound, 500 pound. Këtu bëhet fjalë për miliona dollar, për miliona euro, dhe këta nuk japin dorëheqje. E ka dhënë Ilir Meta dorëheqjen, e ka dhënë Fatos Nano më parë, e ka dhënë Sajmir Tahiri, kanë dhënë shumë politikan. Këta sot çfarë janë këta që s'japin dorëheqje? Si mund ta justifikoj Rama që po na bllokohet në qeveria? Po si tash, për çfarë është prokuroria dhe gjykata këtu? Që ti të vjedhësh e këta të lënë rahat se ti je ministër apo kryeministër? Për çfarë kemi ne drejtësi në këtë vend? Ne s'kem drejtësi realisht, po. Në parim për çfarë funksionon drejtësia? Si pushteti i pavarur? Që të ndali gjakderdhjen, ndali korrupsionin, gjakderdhje parave. Këta thonë më lër të vjedh sepse unë jam në pushtet. Unë do vazhdoj të vjedh zgjedhjet që të qëndroj në pushtet që ti mos më kapësh mua. Ku është kjo logjika? Si mund ta pranojë çdo socialist të gjë që ky thotë po më cënon qeverinë? Nuk po firmosi dot me Kanada, me Air Canada, një idiotësi, një paraçollëk. Çfarë lidhje ka kjo gjë? Jen hetim përgjigju si qytetari thjesht. Për çfarë do të pyesi drejtësia? Për çfarë ti akuzohesh?
mbroje veten pa pushtet. Me prova me fakte nëse i ke. Ta thonë më lër të vjedh sa të jem gjallë, kur të vdes pastaj më dënon. Se kështu i bjetesh. Ky nuk jep dorëheqjen, ky nuk skandalizohet për asnjë gjë, nuk kërkon falje për asnjë gjë. Ky thotë unë jam pushtet, edhe mos më prek me dorë. Prek ata që janë opozit. Prek ata që më bezdisin mua, prek ata që bëjnë opozit. Prek ata që të jap punë ty, që t'i bëjmë koka turku para shqiptarëve. Ti hedhin para turmës, kënaqet turma. Ata që më dalin mua jashtë linjës time, ata merrin dhe futin burg. Ata që më rrezikojnë mua pushtetin, si Erion Velia për shkak që do të marri partinë, merren futen burg atë. Dorsa Belinda mos e prek se Belinda më prek mua. Kjo është e gjitha, është Rama që i marr peng dhe po tenton një grush shteti. E ka nështruar gjykatën kushtetuese, që nuk do ta merrte fare në konsideratë gjykatën kushtetuese, do ta refuzonte çerën e parë. Çfarë shqyrtimi do marrin këtë gjë? Është personi e tim, le të hetohet, japi dorëheqjen të vazhdoj punën. Në fakt, në një nga argumentat e gjykatës kushtetuese ishte të paktën ashtu siç pretendon edhe kryeministri që pengon punën e ekzekutivit. Si u duk ky argument i gjykatës kushtetuese? Thjesht në nështrim. Mua më vjen turp që gjykata kushtetuese ka mbritur në këto argumenta që edhe një fëmijë ose një student i vitit parë degës drejtësisë nuk mund t'i bëj. Si u pengon ka puna drejtësisë e qeverisë, më fal. Ky personi është në hetim. Ky personi publikisht supozohet ose dyshohet si personi korruptuar. Hiqe këtë. Merr një tjetër dhe vazhdo punën e qeverisë. Në qoftë se ky personi deli pa fajshëm, ti merr e fute prapë ministër, me që ishte nga kaq i mirë. Me që pas ka ngelur gjithë qeveria në dorë të Belinda Ballukut, ti merr e prapë fute në qeveri, po kur dali pa fajshme. Jo sot që është, ne e dim që është hajdute. Ne e dim që Belinda është hajdute. Nuk ka shqiptar që nuk e di që Rama dhe Belinda kanë vjedhur bashkë. Si mund të thuash ta që po pengohet puna e qeverisë? Ndëroje. Pastaj merre prapë. Vere kryeministre po deshe. Ik vet, se i që nga i pa aft, kjo që nga shumë e mirë. Edhe ço Belindën atje. Por në këtë mënyrë nuk mund të ndodhi, nuk mund të funksionojë. Në asnjë botë votës nuk ndodh kjo. Këta po bëjnë grushteti, nuk ka argument. Ç'është kjo po bllokohet puna e qeverisë? Po si do ndodhi ndryshe? Kur u hetua Ilir Meta pa i shkuar akoma mandati në parlament, dha dorëheqjen. Jap dorëheqjen dal si njeri i thjesht para drejtësisë. Më jetoni. Çdo njeri tjetër në çdo vend të botës tash, kur i del emri që dyshohet për vjedhje, del para drejtësisë, përgjigjet. Ky është morali politik. Po këta nuk kanë asnjë gjë. Këta nuk kanë as moral, as ndërgjegje qytetare, as përgjegjësi publike, as një gjë nuk kanë këta. Kanë vënë në gjithë drejtësinë njerëz të tyre, njerëz që i shantazhojnë, njerëz që i manipulojnë, njerëz që i përdorin si u do qefi. Edhe dëgjojmë argumenta banale nga gjykata kushtetuese që thotë po pengohet puna e qeverisë. Po nuk qëndron, thjesht nuk qëndron. Sepse merret vën një tjetër. Ka ndëruar pa fundet Rama. Gjithë kabineti i parë i Ramës është ndëruar. Nga kabineti i parë i Ramës nuk është më asnjë përveç i Ramës. Ndëroi edhe këta. Ndëroi Belindën, vën një tjetër. Pse nuk e çoi Ogertën? Sepse kërcënoi Belinda do të marrë me vete ata. Ti që pretendon se është vendi tim, mund të marrë me vete. Kjo nuk mund të vazhdojë më kështu, sepse edhe Ogerta është për burg, kur njerëzit kishin halli se mos vdisnin nga Covid-19. Ogerta bënte tendra me trefishin e vlerës. Dhe çfarë tha prokuroria? Këta kanë shkelur ligjin, po Ogerta ka bërë pa dashje. Nuk e ka ditur Ogerta, s'ka pas qëllim për të vjedhur, po thjesht ka shpërdoruar para publike. Nuk ka këtu shpërdorim pa dashje para publike. Sepse siç merrin informacion se çfarë po ndodhte jashtë, merrin informacion edhe sa ishin çmimet jashtë. Po këta edhe kur ishin njerëzit në pikën e hallit, që rrezikonin jetën ose kishin merakun e vdekjes, këta kishin mendje për të vjedhur. Këta njerëz pa ndërgjegjshëm, kur u vra Martin Cani dhe deputeti Aslan Doxhani kërkoi 1 minutë heshtje. Ogerta, Mirela Kumbaro dhe Belinda Balluku qeshnin. Pra këta nuk kanë
pikën e dinjitetit njerëzor, këta nuk kanë shpirt, nuk kanë zemër, dhe dalim me argumente që pengon ti mua punë e qeverisë. Del në gjykata kushtetuese thotë, po në këtë pikë është bllokuar. Jo, më zoti, nuk është bllokuar. Sepse drejtësia është që të funksionojë pa varur dhe të vëri para drejtësisë njerëzit që po abuzojnë sot. Jo çka ka ndodhur para 20 vitesh apo para 15 vitesh. Ato merr jetoj gjitha. Nuk po them. Por ndalojmë mirë korrupsionin sot, sepse këta po na shkatrojnë. Ka pasur një fjalim të kreut të Partisë Demokratike zoti Berisha, të cilin e ka lidhur me shpopullimin që po i ndodh Shqipërisë. Edhe në fakt ai ka hedhur disa propozime duke theksuar që nëse Partia Demokratike fiton zgjedhjet, ai do vendos, pra qeveria e Partisë Demokratike do vendos që për të porsalindurit të jap deri në 6.000 euro, deri në 5.000 euro, po themi si bonus, deri në 5.000 euro si bonus për fëmijët. Madje ka pasur dhe disa propozime të tjera që janë ngushtësisht të lidhura me frenimin e shpopullimit të shqiptarëve drejt vendeve të tjera. Si e gjykoni këtë propozim dhe a mendoni që ka ardhur koha që të veprohet sipas këtij propozimi? Patjetër që po, zoti Berisha e ka treguar të gjë që e do Shqipërinë dhe shqiptarët në Shqipëri. Sepse liberalizimi i arsimit të lartë në atë kohë ishte një mënyrë për të frenuar largimin e të rinjve shqiptar. Përveç se ishte një politik emancipuese në kuadër të edukimit të shqiptarëve, sepse në vend se ti të shkosh e të rish rrugëve duke thithur në një cigare kanabis në atë kohë, apo duke shpërdoruar kohën kot, ti shkoje në auditor. Pra edhe një person që vinte nga periferia e Shqipërisë, vinte në qendër, hynte në auditor, hynte në shkollë. Ndërkohë Rama i ka çuar gjithë droga. Pra, nëse kishte 2-3 universitete në kohën e PD-s, të cilat kishin cilësi të dobët, gjithsesi në kuadrin e përgjithshëm, ti të rinj po i çoje të dëgjoni një pedagog në universitet. Nuk po i lije rrugëve. Dhe po i përgatisje që edhe të qëndronin në Shqipëri, po edhe të futeshin në tregun e punës. Në punë të dyta. Nuk po them se do futeshin punë ata që mbaronin shkollën të Kristali apo të Vitrina, do futeshin punë administrat shtetërore, por të gjenin një punë tjetër, ama nuk do largoheshin. Edhe vitin e kaluar, në projekt buxhetin vit të kaluar, zoti Berisha ka propozuar minimumin jetik prej 200 eurosh. Dhe do ngelesh Ramës kjo gjë. Pra ne PD-s me propozojmë, por që duke e zbatuar ti, duke e votuar ti që ke votat dhe administron buxhetin e shtetit, shqiptarët do ta njohin ty për merit, më shumë se do ta njohin mua. Pra Rama nuk e bëri këtë gjë. Edhe sot, duke qenë se numri të rinjve edhe në Tiranë po të shikosh, ora 8 e darkës, ke shumë pak të rinj. 8-9 e mbrëmjes sot, ka shumë pak të rinj. Sot, edhe në Tiranë po të shofësh, gjatë mbrëmjeve numri të rinjve është më i vogël. Edhe tregu i punës ka filluar të ndihet papunësia dhe nevoja për të patur treg pune ose punonjës të rinj është edhe në Tiranë sot. Po të shikosh rezultatet që vijnë. O trashë tash ta kthejmë e para. 3, 2, 1. Ka filluar që numri të rinjve edhe në Tiranë të ndihet që është më i pakët. Ora 8 e mbrëmjes, 9 e mbrëmjes shikon më pak të rinj. Bles një kolegu juaj kishte bërë një video dhe thoshte nuk e kam parë në Tiranë kaq dobët. Para 2 ditë, para 2 mbrëmjesh. Dhe kjo ndihet edhe në tregun e punës. Pra nevoja për patur punonjës të rinj dhe mungesa e tyre ka detyruar shumë kompani të marrin nga vendet e Afrikës ose Azisë juglindore. Realisht ata që vinë këtu janë punonjës të cilët nuk janë fort kualifikuar. Por fakti që po i marrin sepse nuk kam më të rinj në Shqipëri për të punuar. Dhe një stati thotë që numri në përqindje e personave që punojnë është më e lartë me mosha mbi 40-50 vjeç që janë shumica në tregun e punës. Janë detyruar dalin pleq në punë, se nuk kanë më të ardhura. Ke pleq nga mosha 70 vjeç, 72 vjeç që shkojnë Kuks, marrin patate dhe i shesin Tiranë. Po detyrohen pensionistët të dalin në punë
sepse nuk ja dalin dot me pensionin, nuk kanë mundësi të blejnë ilaçet, nuk kanë mundësi të paguajnë faturat dritave të ujit, nuk kanë mundësi të ushqehen, ose presin nga fëmijët që janë në emigracion, ose edhe dje ishte një reportazh që thoshin çfarë bënin dimër, dalin në diell gjatë ditës të ngrohemi në diell dhe në darkë ose të ndezin pak zjarrin ose të ndezin pak kaloriferin, por që shumica zihemi se kush do marrin pjesë më të madhe të badanijes. Pra njerëzit sot janë kthyer në sklever në Shqipëri. Është e tmerrshme. Dhe të rinjt largohen sepse është kjo varfëri ekstreme. Ka pati dëvendësim nga një ish drejtoreshe e Edi Ramës, që thoshte që Rama ka larguar Fiatin nga ky vend. Do ishte mundësia për të hapur 30.000 vende pune, duke ardhur Fiati për të prodhuar pjesë për makinat e saj. E ka dëbuar Edi Rama, sepse nuk ka pasur në plan punësimin e të rinjve, punësimin e shqiptarëve, ka pasur plan shpërbërjen, largimin e shqiptarëve nga Shqipëria. 30.000 vende pune do ishte 1/10 e asaj që premtoi Edi Rama, apo ja sillte Fiati. E të boj. Ndaj politika që propozon PD-ja, që tash kanë qenë edhe gjatë fushatës, për të dhënë mundësinë të rinjve të blinin një palë shtëpi me kreditë të buta, një pjesë të madhe të kreditës dhe mbulonte qeveria. Dhe kur thua 8.8 miliard buxheti, ke para për të gjitha. Propozimi që thot zoti Berisha, po edhe Partia e Lirisë, shkon të 275 milion euro. Nuk janë asnjë gjë. Në një buxhet 8.8 miliard euro, që po na e merr neve, nuk është se Edi Rama po i prodhon, po i pret këto lekë me duart e veta. Po na i merr ne nga taksat. Dhe ku po vjen këto? Qoftë PD-ja, qoftë PL-ja, po thonë t'ja kthejmë shqiptarëve. Dhe ka dhe një gjë. Duke qenë se Partia Demokratike është për taksat e ulta, nga ky buxheti 8 miliard, jo 8.8, po themi ai i kaluari, Partia Demokratike thotë t'ua kthejmë shqiptarëve 4 direkt në xhep, mos ma marrin fare. Pra një parti demokratike e cila synon jo vetëm të mbajë të rinjt në Shqipëri, jo vetëm të rrisi numrin e popullsisë shqiptare, jo vetëm të kthej shqiptarët në emigracioni, por të forcoj shtresën e mesme. Këtë gjë Partia Demokratike ka bërë dhe gjatë kohës qeverisjes. Pra shtresa e mesme, sa do e vogël, po u formua një shtresë e mesme, u krijua një shtresë e mesme gjatë kohës PD-s. 10%, 15%, nuk e di sa të saktë, mos e spekuloj, por ishte, sot nuk ka më shtresë mesme. Sot ka vetëm shumë të varfër dhe një pakicë multimiliarderësh. Këtu edhe fondet që vijnë nga BE-ja për fermerët, këta i marrin i bëjnë vila për veten e tyre. Fondet janë për bujqësi, për blegtori, këta i marrin për të bërë shtëpia për t'i dhënë turistëve me qera. Gjoja. Se shumica kanë bërë vila për veten e tyre. Lekët vinë për të stimuluar prodhimin e qumshit, ai çojnë për të mbushur pishinat me ujë. Ose për të futur ujë në pishina. Në këto politika shikojmë që Edi Rama nuk është se qeveris si ekstremi djathtë. Edi Rama është një kryehajdut që mendon vetëm për të glabëruar. Pra privatizon gjithçka, por të gjitha që marrin koncesione e licenca janë të gjithë njerëz të lidhur me Ramën që japin lekë Ramës. Pjesë më të madhe. Janë të gjithë shërbëtorë të Edi Ramës në një farë mënyrë. Dikush më paget fitimin e lartë, dikush e ka pak më të ulët, por që fitimet madhe e merr Edi Rama. Ndërkohë që Partia Demokratike dhe opozita janë të përgjegjshëm, sepse thashë kanë kërkuar të edhe kur kanë qenë në opozitë. Minimumin etik, bëje ti, do të ngelet ty merita më e madhe, pavarësisht se propozoj unë, por shqiptarët të mos zbojnë për bukën e gojës. Sot çiftet e reja e kanë të vështirë të vendosin të martohen, të krijojnë familje sepse nuk kanë mundësi ekonomike. Një i ri i cili nuk ka jetuar në skamje, në varfëri ekstreme, nuk guxon dot të mendojë të krijojë fëmijë sepse e ka të pamundur të pranojë që fëmia e tij të rritet si skllav, që fëmia e tij të mos ketë pampers apo rroba për të veshur, që fëmia i vet mos ketë mundësi që të shkojë në çerdhe dhe në kopës në shkollë me veshje normale, me kushte normale, që fëmia të mos ketë lodra për të luajtur, mos ketë hapësirë ku të lëvizi. Dhe njerëzit ose largohen tash, ose nuk vendosin të martohen,
të ndërtojnë familje sepse nuk kanë mundësi ekonomike. Sepse edhe nëse e ble një palë shtëpi, me ndihmën e prindërve, do duhet 60 vite për ta shlyer atë shtëpi. Pra një person i cili është sot 30 apo 40 vjeç, nëse e ble një palë shtëpi, do lëri me kredi fëmijët e vet. Ai vet atë shtëpi s'ka për ta gëzuar dot, sepse ajo gjithsesi një pjesë ose ai është kolateral të bankës. Pra ai kur nuk e vendos shtëpinë 100% vetën në këto kushte ku jemi sot. Dhe prandaj ka dhe një tension të jashtëzakonshëm në popullat që mezi presin të shpëtojnë një orë më parë nga Edi Rama. Një qeveri që erdhi gjoja e majt, edhe erdhi si shpresë, se pati shumë pritshmëri 2013, duhet të thënë, e ka sjellë Shqipërinë në kushte skllave ruse. Njerëzit ose largohen ose vdesin për bukë. Kaq keq ka shkuar si pa. Zoti Eskiu, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit juve.